الدنيا هي في يديه الدنيا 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 لمن هي في يديه الدنيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. E falenderojmë Allahun fuqiplot, i dërgojmë salavat dhe shumë selame me të dashurit ton Muhammedit alayhis salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të nderuar vëllezër dhe motra, po takohemi në vazhdim e porosive tona në kuadër të serialit ton Mos u pikëllo buzëqesh jetës. Fillimisht më lejoni në këto ditë të bekuara të Ramazanit, të këtij muaji të bekuar, të lutim Allahun fuqiplot që të na mundson që të jemi prej të atillëve që e agjerojmë imanin thellësisht nga imani dhe besimi jonë dhe shpresojmë në shpërblimin e Allahut të barëku ve teala, duke e lutur Allahun fuqiplot gjithnjë që Allahu të pranon nga ne agjerimin ton dhe ibadetet tona në përgjithësi. Porosia e sodit është kur zgjohesh në mëngjes, mos e prit akshamin. Kjo është një porosi esenciale për jetën e besimtarit, dhe që nëse ne do ta kishim kuptu drejt këtë porosi, atëherë sigurisht se nuk do t'i lënim vend pikëllimit në jetën tonë. Nga se njeriu nuk duhet të lejoj të pikëllohet për ditën e cila i ka kalu, i ka ikë, dhe nuk duhet të shqetësohet të të brengoset për ditën e cila i vjen në të ardhmen, ndërsa ai duhet të preokupohet dhe të miret me ditën që i takon asaj dite, me ditën e sodit. Një prej muslimanëve të mirë prej selefit thot Ibn Adam, innama anta thalathata ayamin, o i biri Ademit, ti me të vërtetë je vetëm 3 ditë. Amsaka wa qad walla, dita jote e djeshit e cila ka ikë, ka shku, ka kalu, wa gadaka wa lam yati, dita jote e ardhme e cila do të vjen dhe e cila ti nuk e din se a do të jesh gjallë, wa yawmuka fattaqillaha fihi, dhe dita e jote, dita e sodit, andaj frigoju Allahut në ditën e sodit. Ne nuk duhet të lejojmë që të pikëllohemi për ditën e kaluar, e as të brengosemi për ditën e cila na vjen, mirë po të miremi me ditën të cilës i takojmë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e vërtet, yuhramu ibnu adam wa yashubbu fihi ithnatan, al-hirsu 'ala al-mali wa al-hirsu 'ala al-umuri. Thot i biri Ademit plaket, mirë po dy gjëra i mbeten të reja vazhdimisht edhe pse atë e prek mosha e pleqërisë. Dy gjëra nuk plaken asnjëherë te njeriu: dashuria për pasurinë, lakmia për pasuri, si dhe lakmia për jetën. Këto janë dy gjëra të cilat asnjëherë nuk plaken, pavarësisht moshës njeriu të cilën e kalon. Nga ky hadith ne duhet të kuptojmë se nuk na lejohet neve që të shpresojmë së tepërmi e të zhytemi në iluzionet dhe imagjinatën tonë, në andrat tona, në planet tona, në aspiratat tona, mirë po prej neve kërkohet që të bazohemi në ditën të cilës i takojmë dhe të punojmë gjatë asaj dite, nga se nuk e dim dita e cilën na vjen me të vërtet e presim, sikurse që nuk kemi mundësi ta rikthejmë edhe një herë ditën e cila na ka ikë dhe na ka kalu. Në një hadith tjetër të cilën transmeton Ibni Omeri radiallahu anhu, thot Ibn Omeri, më kapi pejgamberi alayhis salam për krahun tim dhe më tha, kun fi dunya ka annaka garib au abiri sabilin, në këtë botë mundohu të jesh sikur se një njeri i huaj, jabanxhi, apo si një kalimtar rasti. Kështu kuptoj jetën tënde në këtë botë. Ibn Omeri radiallahu anhu një rast tjetër thotë, idha emsejte fela të në të dhërë sabah, kur të arin akshamin, kur të mbrin përëndimi i djelit, mos shpresa se kime e prit me ngjezin, wa idha asbahta fala tantadhri al-masa, kur gdhin në mesgjez,
kur zgjohesh në mëngjes, mos prit se kime e nxon akshamin. Wa khudh min sahhatika li maradik. Shfrytëzoje shëndetin para se me të prek smundja. Wa min hayatika li mautik. Shfrytëzoje jetën tënde para se me të prek vdekja. Andaj, kështu duhet ta kuptojmë jetën tonë dhe të mos lejojmë që dita e sodit që e kemi para vetit dhe kemi në dispozicion, të mos e shfrytëzojmë në favorin tonë. Në një hadith tjetër të cilin transmeton Imam Ahmedi dhe Imam Tirmidhi, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe Imam Buhariu transmeton, "Ud nafsaka min ahli al-qubur." Llogaritë veten tënde çdo herë prej banorëve të varezave. Do të thot, gjithmonë kujtoje se ti një ditë, një moment do të vdesësh dhe do të bësh pjesë e varëve sikurse janë bërë ata të cilët kanë qenë para teje. Për ato Allahu te baraka ve teala në Kur'anin famlart, në porositë në surën Hijr ajetin 3 thot: "Dharuhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun." Ata të cilët nuk e kanë kuptuar realisht jetën e kësaj bote dhe ata të cilët janë lajthit nga jeta e ahiretit, Allahu dhul xhelal për të tillët thot: "Lari të tillët të hanë, të pinë, të kënaqen e të defrehen, të zhyten në shpresën e tyre, në andrat e tyre, fasawfa ya'lamun, mirë për do vjen një ditë momenti kur ata me të vërtet do ta kuptojnë se kanë qenë në gabim, kanë qenë të mashtruar e të hutuar." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër të cilin transmeton Imam Ahmedi thot: "Salahu awwalu hadhihi al-ummati biz-zuhdi wal-yaqini wa yuhlaku akhiruha bil-bukhli wal-amali." Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fillimi i këtij ummeti është përmirësuar kur ata janë kapur për modestinë, për zuhdin dhe kanë qenë të bindur në fenë e Allahut. Ndërsa pjesa e fundit e umetit do të shkatërohet dhe do të bëhet helaq për shkak të kopracisë së tyre dhe për shkak të shpresës së tyre të pafund, për shkak të lakmisë së tyre për dunjan, për pasurinë, për shkak të zhytjes së tyre në botën e imagjinatës. Andaj e lusim Allahun te baraka ve teala që të jemi prej atyre njerëzve që kur zgjohemi në mëngjes nuk e presim akshamin, në kuptimin e asaj që ne ditën që e kemi përpara e shfrytëzojmë maksimalisht dhe ne nuk e dim se çka do të ndodhë nesër me ne dhe nuk preokupohemi me të nesërmen as me të kaluarën, mirë po mundohemi maksimalisht me shfrytëzu ato që e kemi para vetes. Dëshiroj ta përfundoj këtë porosime në fjalë të bukur të Aliut radiallahu anhu, i cili thot: inna akhwafu ma akhafu alaikum. Thot: ajo e cila më së shumti frigohem për ju është ittiba'ul hawa, që ju do ta pasoni epshin tuaj, do të bëheni rob të epshit. Wa tulul amali, dhe do të keni shpresa jashtëzakonisht të mëdha, do të shpresoni shumë, do të jeni lakmitar pa mos. Fa amma ittiba'ul hawa'i fa yasuddu 'an al-haqqi. Thot Aliu radiallahu anhu, problemi i pasimit epshit është se ai i cili e pason epshin, ai e ka privu veten që ta pasoj të vërtetën. Pasimi epshit pengon pasimin e të vërtetës. Ndërsa tulul amali yunsa al-akhira, shpresat e gjata, lakmia e tepërt të bën me haru ahiretin. Elusim Allahun te baraka ve teala që ta pranoj agjerimin ton, lutjet tona dhe ibadetet tona në përgjithësi, deri në takimin e radhës. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدنيا الدنيا لمن هي في يديه.